Pas ditës së njëjtë kur Fatos Nano u shfaq në emisionin Opinion në televizionin Klan, sot kryeministri duhet të thonë që një pjesë e madhe e opinionit publik ju njohin ju personalisht me rritë, se keni vënë në një farë mënyrë në rresht edhe ish kryetarin e Partisë Socialiste. Duke pasur parasysh që gjithë politikanët, jo vetëm në Shqipëri, e kanë një çmim. A është çmimi Fatos Nanos presidenca, a është shumë e dëshiruar për ti? A do t'ja plotësoni ju këtë dëshirë të hershme dhe a ka lidhje ky qëndrimi ti? Ajo që mund të them është që unë e Fatos Nanon kam një marrëdhënie për cilën kam folur dhe më parë, që është një marrëdhënie shumë e bukur sot. Edhe e di pse është shumë e bukur, sepse nuk kanë mes asnjë interferencë nga loja e shahut politik mes aktorëve. Ai me vullnetin e tij është çuar nga tavolina e shahut dhe ka zgjedhur të tërhiqet me një dorëheqje pas një fushate elektorale. Dhe për mua Fatos Nano është një pikë referimi në sensin që ai ka qenë këtu e ku jam unë. Dhe duke pasur, duke qenë i zhveshur nga interesat dhe nga dinamikat e brendshme të imponuara tek çdo aktor që është në tavolinën e shahut, ka të gjithë jo vetëm eksperiencën, por të gjithë qetësinë për të më dhënë opinionet e duhura kur ja kërkoj. Kur ja kërkoj. Që do thotë që jam unë që kërkoj opinionet e tij. Nuk është ai që ofrohet për të më dhënë opinione në rast se unë nuk ja kërkoj. Dhe e vërteta është që diferenca në këtë rast është se ai nuk e ka pasur një paraardhës me eksperiencën e duhur dhe me talentet e duhura për të nxjerrë nga eksperienca përfundime për të ndihmuar pasardhësin. Unë e kam. Është një aset dhe është një si thuash fat dhe kënaqësi që në këtë detyrë të kesh mundësi të komunikosh me ata të cilët e kanë pasur të detyrë përpara dhe që mund të të ndihmojnë me opinionet e tyre. Sepse vetëm kush ka qenë këtu e di çdo më thën vetmia e majës. As kush tjetër se kupton.